Mes luftës nis edhe jetë e re. Na lër të dëgjojmë zërin tënd. Baba jot është këtu. Me këto fjali është drejtuar të birit, të sa pardhur në jetë, gazetari agjensisë lajmeve Reuters në Gaza, Muhammed Salem, I cili mësoi lajmin se foshnja e tij po vinte në jetë, teksa mbulonte bombardimet e Izraelit në Gaza. Nga xhirimi dhe raportimi raketave të çdo ore, shkatrimit apo funeraleve, Salem e gjen veten brenda pak minutave në spitalin e Al-Sahaba, në maternitetin e qytetit të Gazës, dhe veten e gjeti duke filmuar të birin, Abdullah. 39 vjeçari thot se I mjaftuan vetëm pak sekonda me të për të kuptuar se tashmë lufta do duhet të përfundojë dhe objektivi I kamerës së tij tashmë është I porsalinduri.